Mirë, unë do të na lëmë zotin Vathi tani më për ta pyetur edhe atë për një lloj pritshmërie që ka për këtë sezon turistik, duke analizuar gjithçka po ndodh deri në këtë moment. Por ju zoti Vathi, çfarë duhet presim nga 2024? Efeksoj si që efeksoj dhe një nga parafolësat të cili perceptim mund tjetë i ndryshem nga i tjetrit, por ne duhet nisemi jo thjesht nga perceptimet, jo thjesht nga numrat e çadrave apo numrat e... Ne duhet nisemi sakt nga shifrat e analizuara dhe të komentuara dhe shifrat të nxjerra saktë. Unë, për mendimin tim, mendoj që është një turizëm më i madh në shifra se sa viti i kaluar, pritet që të jetë më i madh në shifra se viti i kaluar, nisem jo thjesht nga perceptimi im personal, po nisem edhe nga shifrat e dhëna, totale, pavarësisht se nuk janë të gjithë turistë, përsëri, brenda këtij numri të rritur, është rritur dhe numri i turistëve, nisëm edhe nga numri i fluturimeve në aeroportin e Tiranës. Këtë vit, ose këtë verë, numri i fluturimeve në aeroportin e Tiranës është gati 30% më i lartë se sa vitin e kaluar. Pra, sillen gati 30% më shumë pasagjerë në aeroportin e Tiranës. Sa do të jenë vizitor, tranzit, apo nuk janë turist, unë Do mendoj ketë që dhe disa turistat, dy patjetër. numri i turistëve është rritur. Është ajo që ne duhet mësojmë që të mos i masim as në sheshin Skënderbej sa grupe ka, as në Tadra, po ne duhet mësojmë, të shohim realisht me sa turist, sa vizitor janë që kanë kaluar një natë që ne i konsiderojmë turist. E kuptova. Vetëm në këtë formë do të jemi në gjendje të gjykojmë pastaj mbi strategjitë e sakta apo të gabuara, të ndërtuara mbi shifra reale, jo mbi shifra propagandës, si thanë E edhe qartë. parafolë. Faleminderit zoti Vathi. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit Leonard, si gjithmonë kënaqësi që u bashkove Do, në nëse më përballje, vjen, do po. mundem.